Sot organizata e veteranëve të luftës antifashiste nacional shërimtare të Kosovës bën homazhe dhe vendosën buqeta me lule te varri i heroit të popullit Fadil Hoxha, me qëllim të shënimit të 9 majit, ditës së ngadhnimit mbi fashizmin. Për të nderuar figurën e Fadil Hoxhës, prezent ishte edhe nën kryetari i OVL LANÇ-it të Kosovës, Zia Mul Hoxha. Si gjithnjë edhe sot organizata e veteranëve të luftës 2 botënore shënon datën 9 majin si datë e ngallënimit aliatëve kundër boshtit fashist. Populli shqiptar, si gjithë popull tjerë liridashës, u radhit në nanën e drejtë historisë, nanën e antifashizmit, edhe organizoi dhe popullin e vetë me pushkë në dorë me luftu okupatorin nazifashistë. Kryetari degës së kësaj organizate në Gjakov, Skënder Hoxha, tha se si çdo vit edhe kësaj radhe kujtojmë kontributin e Fadil Hoxhës, por edhe të gjithë të tjerëve që ranë në luftën antifashiste nacional shërimtare të Kosovës. Sot Gjakova në shënimin e 78 vjetorit të ngadhimit mbi forcat nazisto-fashiste, me të drejtë ndihet krenare dhe faqebardhë për kontributin e dhënë gjatë luftës antifashiste nacional shërimtare dhe gjatë historisë sonë. Ajo për lirinë e vendit në të gjitha korrat dhe heroj, dëshmor, luftetar, veprimtar e ideolog të çështjes kombëtare e të progresit të përgjithshëm shoqënor, të cilët gjithmonë do t'i kujtojmë me devotshmëri. Ndër të tjera, ata shprehen edhe mirënjohjen e tyre për të gjithë ata që i mbështesin aktivitetet e tyre, e ndërta edhe televizioni ynë.